mirë se vini në kanalin tonë Fuqia e Trurit. Kortizoli është një hormon jetek për organizmin tonë. Ai prodhohet nga qendrat mbiveshkore dhe njihet si hormoni i stresit, sepse lirohet në situata tensioni fizik ose emocional. Në sasi të kontrolluara, kortizoli është i domosdoshëm për mbijetesë. Ai ndihmon në rregullimin e presionit të gjakut, nivelit të sheqerit, metabolizmit dhe përgjigjes inflamatore. Problemi fillon kur kortizoli qëndron i lartë për periudha të gjata kohore. Stresi kronik, mungesa e gjumit, dieta e dobët dhe ngarkesa mendore e vazhdueshme e mbajnë organizmin në gjendje alarmi të përhershëm. Kjo krijon një efekt zinxhiri në të gjithë trupin. Në këtë video do të flasim për shenjat e kortizolit të lartë, faktorët e zakonshëm dhe uljen e kortizolit në mënyrë natyrale. Para se të vazhdojmë, bëni subscribe që të mos humbesni asnjë video me përmbajtje me vlerë. Çfarë ndodh në trup kur kortizoli është i lartë? Kur përjetojmë stres, trupi aktivizon sistemin luftosek. Kortizoli rrit nivelin e sheqerit në gjak për të siguruar energji të shpejtë. Në afat të shkurtër kjo është e dobishme, por nëse kjo gjendje vazhdon për muaj apo vite, rritja e vazhdueshme e glukozës çon në rezistencë ndaj insulinës dhe shtim të yndyrës, sidomos në zonën e barkut. Kortizoli i lartë gjithashtu nxit prishjen e proteinave muskulore për të prodhuar energji. Kjo do të thotë humbje e masës muskulore dhe ngadalësimi i metabolizmit. Shenjat që tregojnë kortizol të lartë. Një nga shenjat më tipike është timi i yndyrës abdominale, edhe kur ushqyerja nuk ka ndryshuar ndjeshëm. Barku bëhet më i butë dhe më i fryrë, ndërsa gjymtyrat mund të mbeten të holla. Lodhja e vazhdueshme, sidomos në mëngjes, është një tjetër tregues. Normalisht kortizoli duhet të jetë më i lartë në orët e para të mëngjesit dhe të ulet gradualisht gjatë ditës. Kur ritmi prishet, individi zgjohet i lodhur dhe energjia rritet vonë në mbrëmje. Pagjumësia, zgjimet e shpeshta gjatë natës dhe vështirësia për të fjetur janë gjithashtu të lidhura me kortizol të rritur. Shenjat e tjera përfshin dëshirë të shtuar për ushqime të ëmbla ose të kripura, ankth, nervozizëm, rrahje të shpejta zemre dhe ulje të imunitetit. Kortizoli dhe hormonet e tjera. Kortizoli i lartë ndikon drejt për drejt në balancën hormonale. Ai mund të ulë prodhimin e hormoneve seksuale si estrogeni dhe testosteroni, duke shkaktuar shtrëgullime menstruale tek gratë dhe ulje të dëshirës seksuale tek burrat. Gjithashtu ndikon në funksionin e tiroides, duke ngadalësuar metabolizmin dhe duke përkeqësuar simptomat e lodhjes dhe shtimit në peshë. Shkaqet më të zakonshme të kortizolit të lartë. Stresi psikologjik kronik është faktori kryesor. Ngarkesa e punës, problemet emocionale dhe presioni i vazhdueshëm aktivizojnë vazhdimisht sistemin e alarmit. Mungesa e gjumit është një tjetër shkak i rëndësishëm. Edhe disa net me gjumë të pamjaftueshëm rrisin ndjeshëm nivelin e kortizolit. Ushqyerja e varfër në proteina dhe e pasur me sheqerna të rafinuara krijon luhatje të sheqerit në gjak, gjë që stimulon më tej lirimin e kortizolit. Stërvitja e tepër dhe pa rikuperim adekuat mund të jetë gjithashtu stres për trupin. Si ta ulim kortizolin natyrshëm? Hapi i parë është rregullimi i gjumit. Një orar i qëndrueshëm i fjetjes dhe shmangja e dritës blu para gjumit ndihmon në normalizimin e ritmit hormonal. Aktiviteti fizik i moderuar si ecja, yoga ose ushtrimet me intensitet mesatar ndihmon në uljen e stresit pa mbingarkuar organizmin. Teknikat e menaxhimit të stresit, si frymëmarrja e thellë, meditimi dhe ekspozimi në natyrë, reduktojnë aktivizimin e vazhdueshëm të sistemit nervoz simpatik. Nga ana ushqimore, niveli i kortizolit bie duke balancuar vaktet me proteina cilësore, yndyrna të shëndetshme dhe karbohidrate komplekse që stabilizojnë nivelin e glukozës dhe reduktojnë nevojën për përgjigje stresore. Gjithashtu edhe mineralet si magnezi dhe vitamina C luajnë rol në mbështetjen e sistemit nervor dhe funksionit adrenal. Kur duhet të bëhen analizat? Nëse simptomat janë të theksuara dhe të vazhdueshme, matja kortizolit përmes analizave të gjakut, urinës dhe poshtymës mund të ndihmojë në vlerësimin e ritmit të tij ditor. Interpretimi duhet bërë gjithmonë nga profesionist shëndetësor, sepse kortizoli ndjek një cikël cirkadian natyral. Kortizoli nuk është armik, ai është hormon jetek për mbijetesë. Problemi nuk është prania e tij, por ekspozimi i vazhdueshëm ndaj stresit që e mban atë kronikisht të lartë. Kur trupi jeton për muaj apo vite në gjendje alarmi, pasojat shfaqen në peshë, energji, gjumë, humor dhe imunitet.
Balancimi i stilit të jetesës është mënyra më efektive për të rikthyer ritmin natyral hormonal. Kaq për këtë video, faleminderit që na ndoqët dhe për më shumë video të tilla bëni subscribe, like dhe comment.